Edhe tek neve është pasqyruar rritja e incidencës rasteve pozitive në këtë val të re të Covidit. Kemi një rritje të ritmit të shtrimeve me fëmijë në forma të mesme dhe të moderuara, por fatmirësisht situata klinike është në kontroll. Fëmijët ranimohen brenda disa ditëve dhe na kanë dhënë mundësi që të mos tejkalojmë kapacitetet hospitalore. Aktualisht deri tani ka pasur 360 fëmijë të hospitalizuar që nga fillimi i pandemisë, të cilët kanë rezultuar me komplikacione të ndryshme, por që kanë dalë të shëruar. Fatmirësisht shifrat e fatalitetit mbeten në po ato që kemi dhënë edhe vitin e kaluar, pra s'kemi asnjë rast deri tani me komplikacione të rëndësishme post-Covid.